Shtetet e Bashkuara i mbajnë sytë nga parti që i konsiderojnë partnere, që janë të përkushtuara në rrugën europiane, që janë të përkushtuara ndaj antarësimit në NATO dhe që janë të përkushtuara në luftën kundër korrupsionit. Këtë ka deklaruar i dërguar i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar i pyetur rreth përfshirjes së mundshme të partive antiperëndimore në koalicionin e ri qeverisës. Nëse Mali i Zi e bën një gjë të tillë atëherë, po zgjedh të pranojë trysninë nga një shtet tjetër dhe jo rekomandimet e komunitetit transatlantik. Shpresojmë që të mos kemi nevojë të mendojmë se çfarë do të ndodhë pastaj. Mali i Zi është një antar shumë solid dhe shumë i mirë i NATO-s dhe një alat dhe presim që të vazhdojë të jetë i tillë. Ai hodhi poshtë zërat se mos përfshirja e partive me qëndrime antiperëndimore kundërshton vullnetin e votuesve që kritikojnë përfshirjen e mundshme të partive që marrin urdhra nga Beogradi. Ekziston të paktën një parti që thotë se është e gatshme të pranojë çfarëdo lloj vendimi të qeverisë për çështjet e politikës së jashtme nëse Beogradi do ta lejonte një gjë të tillë. Ideja që një pjesë e koalicionit do të kontrollohej nga një shtet i huaj dhe që do të ishte më besnike ndaj një udhëheqësi të një shteti të huaj se ndaj kryeministrit apo votuesve të Malit të Zi është thellësisht jo demokratike dhe papranueshme, deklaroi Escobar. Ndërkohë që në Malit të Zi vazhdojnë debatet për koalicionin qeverisës ku po kërkohet me ngulm përfshirja e partive proserbe dhe proruse të mbështetura nga Beogradi në koalicion, gjë që është hedhur poshtë nga kryeministri i mandatuar i Malit të Zi.